i shtator shënon për qendrën kulturore të fëmijëve në Durrës edhe startimin e veprimtarive të rëndësishme kulturore e sportive ndërkombëtare. Një ekip prej 20 vajzash dhe djemsh të shkollave të ciklit 9 vjeçar të Durrësit janë duke bërë përgatitje intensive për të përfaqësuar në festivalin ndërkombëtar të Prishtinës. Pregatit janë bërë me seriozitet, duke futur elementet të reja nga kultura komtare në stilit e vazimit, si dhe leshmëri në levizit e tyre gjatë ekzekutimit të valëve, pasi kjo është dhe grupi që ka përfajsuar vendin tonë në disa vëbrimtarit nër komtare. Njëkosisht në fund të muajt, ekipi futbolit dhe kësaj qendre do të përfajsoj vendin tonë në kampionatin rajonal futbolit që do të zhvillot në Macedoni. Anteresit gjithë institucionet e tjera marsimore në rethin e dursit, edhe qëndra kulturore fëmive, është angazhuar në këtë prag fillim të vitit mësimor, në bas të planit saj vjetor, në dy aktivitete të radhës që janë në te për të rëndësishme në shkallër rajonale, i pari është në datën 10 shtator në Prishtin, ku qëndra kulturore fëmive të durës do të përfajcojt me grupin e valeve dhe të këngve për fëmi, dhe i dyti është aji sektorit sportit, ku ne do të shkojmë në Tetovë në datë 27 dhe në 30 shtator me grupin e futbolit djemve, kampionati 12 për këtë vit, i cili zhvillot në qyteteve Durrës, Pej, Ulqin, Bujanovës dhe Tetovë, ku përfajcojnë të gjitha trevat shqiptare në Balkanë. Fëmijët e kësaj qendre kanë kthyer tashmë në traditën vjeçare, sjelljen si e në trofeve ndërkombëtare të veprimtarive të shumta të, të zhvilluara në rajonet e Ballkanit dhe Evropës.